Ky ishte mesazhi që ndoqët video mesazhin, fakt nga ana e zonjës Duma, me cilën do të lidhem edhe live pas pak, por përqendrohemi tani tek ish-kryeministri Berisha që po e ndjekin gazetarët dhe mbështetësit e tij në këtë ecjen e temi që nuk dihet nëse do t'i drejtohet shtëpisë tani zoti Berisha bashkë me mbështetësin se gjithçka ka përfunduar këtu apo jo. Ajo që dihet është ajo që pam tek selia e Partisë Demokratike ku ndërhyu policia, mori në kontroll gjithë situatën, ndërsa vetë deputetët e Partisë Demokratike përfshi këtu dhe kryetarin Basha ndodhen në seli me probleme shëndetësore për shkak të gazit, por edhe për shkak të mjeteve të forta që janë hedhur në drejtim të selisë Partisë Demokratike për rrjedhoi dhe tyre. Po, ndiqet zoti Berisha nga kamerat, i cili mban syze, por edhe mask, për shkak se edhe ai është atakuar nga gazi. Berisha! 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 Sedi! A fërë fërë një batura. Dhe pak, që pak, lu dhe pak, pak, pak. Në narko shtet, në narko shtet, për fatin më të zi të këti vendi, narko qeveria dhe narko opozita janë e njëjta gjë. Opozita e vërtet është kjo që shifni ju, Viganën kam, e cila u paraqit në protest paqësore dhe u përballë me mjetet më të egra të dhunës, unë garantoj shqiptarët se jemi dhe do mbetemi të pamposhtur në vlerat që ne besojmë dhe mbrojmë. Ishte një skenar i përgatitur me kujdes gjatë gjithë këtyre ditëve. Nuk kishte njeri dhe nuk ka asnjë problem me asnjë deputet Partisë Demokratike përveç me pengun e Edi Rams që quhet Lul Brava. Lul Legeni! Në këtë kontekst, kjo është një lëvizje pandalshme. Kjo është një betejë e cila nuk do ketë të sosur dhe ju garantoj se kjo që patë sot është vetëm faqja e parë e saj. Vetëm faqja e parë e saj. Ata që mendojnë se do mbajnë pengje dhe kukula për të shtypur vullnet të tyre, gabohen rëmë. Janë populli referendumit të Lirisë. Janë qytetarë të cilët rikthyrë në Partinë Demokratike votën e lirë. Asgjë s'pengon ortekun e tyre. Sot, shqiptar dhe bota pan fytyrën e vërtet të Lul Pengut, Lul Legeni, i cili u mbroj me metoda më banditeske, u mbroj me të gjithë e gërësin e narkobanditve të Edi Ramës. Miqtemi, një mirënjohje të pakufishme ndaj të gjithë këtyre 10 mijëra qytetarëve që sot bën historinë me protestën e tyre. Dhe u garantoj se kjo është vetëm faqja e parë e ndritur e qendresës së burrave dhe grave, djemve dhe vajzave për liri, dinjitet, njerëzor, por edhe shoqëror.
Shoqëria shqiptare meriton votën e lirë. Shoqëria shqiptare meriton një qeveri të dalë nga vota e lirë. Shoqëria shqiptare do të çlirohet nga kjo, nga këta qytetarë të lirë, nga narkoshteti si forma më e shëmtuar e diktaturës.